8 nëntori që shënon ditën e çlirimit të Tiranës nga pushtuesit nazist në luftën e dytë botërore, nga Partia Demokratike dhe organizatat e ish të përndjekurve komunist, është përkujtuar ndryshe. Të mbledhur përballë godinës së ish të përndjekurve politik, drejtuesit e Partisë Demokratike dhe personalitetet të së djathës shqiptare përkujtuan ekzekutimin e 39 intelektualve nga forcat komuniste sapo morën kontrollin e qytetit. Një fjalë përshëndetse në këtë takim përmes platformave online mbajti edhe kryedemokrati Sali Berisha, i cili 17 nëntorin e cilësoi si një datë që zëvendësoi pushtuesin e huaj me një pushtues shqiptar edhe më barbar. 17 nëntori shënon zëvendësimin e një pushtimi të huaj me një pushtim të egër barbar të brendshëm. Banda terroriste Enver Hoxhës do vendoste në Tiranë pushtetin e saj pasi kishte shndruar luftën e shqiptarve për liri dhe dignitet kombëtar në një luftë vllavrase antikombëtare. Berisha tha se nderimi i të dënuarve dhe të përsekutuarve politik nga regjimi komunist do të jetë baza e programit të Partisë Demokratike për zgjedhjet e ardhshme. Të përndjekurit politik dhe t'i garantoj se Partia Demokratike ndjehet pafundësisht e detyruar ndaj kontributit tyre edhe në vetë ekzistencën e kësaj partie në momentet saj kritike, dhe se çështjet themelore të kësaj shtrese të nderuar do të jenë çështje kryesore të programit saj.